Dita edhe nata e dytë e Fitër Bajramit, viti 2026, data 21 mars. Me dajn Haxhi erdhëm te Axha Haxhi Muzaferi. Këtu në periferi të Shkupit që kanë një këta. Fshati Kondu. Fshati Gumo. Edhe banu bajram me Axhan Haxhi se e kam jaran, edhe më respekton edhe respektoj. Kur thanë interesi s'kam, as s'ka për mirë. Vetëm hak për i Zot Zotit. Dhe e sa Haxhi më thonë, du me ardhë dhe shkojmë te Axha Haxhi me bon bajram. E kjo Axha Haxhi unë e kam jaran, unë njeri mirë, po për djalë e ka tezën tem, çikën e dajs Haxhi. E tash më dhe me ardhë te Axha Haxhi, edhe tezën po bojnë bajram me fëmijë të saj e me krejt. E Zoti ashtu bereqetin Axha Haxhi. Amin, po bëp mirë. Inshallah Allahi na i ka pranu gjitha ibadetet Amin. e bajrami për hajë në kuftë. E valla në sot para shkot. Amin, amin. Zot të bereqet. Amin.